Balkani, besoj që është e kuptueshme që më ka muar dhe vazhdon të më mungoj shumë. Kështu që Nuk nuk e kam vendosë as në fjalë. dyshim, se kjo do të Nuk ishte kam. një pyetje shumë absurde, po në e kam fjalën aty gjatë punës, në përditshmëri, me në ato gjërat e vogla. Gjatë punës shumë, dhe në fakt gjithmonë e kam pasur si referencë. Pra, çdo vendim që e kam marrë, e kam pyet vetën së pari, po pastaj edhe stafin, a do ta bën të këtë vjosa? Vërtet? Vërtet, pra nuk është, po, a do ta bën të kështu? Po, e kam mendu fillimisht vetë, apo e kam pyet stafin, apo e kam pyet fakt se si e ka bërë vjosa kështu, si e ka bërë në këtë rast, në rast të gjashim, qëfar ka bërë ajo, qëfar vendimi ka marrë në situatët të, pra e kam pasë referencë, jo çdo ditë, po, themi çdo orë do shtatë, domethënë për çdo vendim që e ka marr apo e kemi marr së bashku me stafin e kryetesit. Po ajo sepse realisht ajo e ka udhëheqë këtë festival. Pra unë kam qenë drejtor artistik i festivalit, jam marr me programet, me filmat, me programimin, me anën artistike e jo me menaxhimin. Pra, kështu që për gjithë neve ka qenë një mungesë e jashtëzakonshme. Por, në fakt, vendimi për të mbajtur festivalin ka qenë ashtu si që thotë edhe slogani, pra, for her, në anglisht, pra, për të, pra, ka qenë dedikim për të, sepse, në fakt, për këtë u inspirova nga takimi që e pata në Londër, se vjosa ndroj jetë në Londër, në spital Londër.